messaggio di Papa Francesco per la 53esima giornata mondiale della pace, che tradizionalmente celebriamo il 1° di gennaio. Il tema quest'anno è la pace come cammino di speranza, dialogo, riconciliazione e conversione ecologica. Ringrazio Sua Eccellenza Ilir Meta, Presidente della Repubblica d'Albania, per la sua presenza. Questa giornata di riflessione è diventata ormai una tradizione che ci onora. Lo facciamo anche con un senso di obbligo che nasce dalla visita che Papa Francesco ha fatto a questa università per un incontro di dialogo interreligioso con tutti i leader delle comunità e delle fedi in Albania. Ringrazio Sua Eccellenza Monsignor Charles Brown, Nunzio Apostolico in Albania. Ringrazio tutti coloro che guidano le altre comunità religiose. Ringrazio le Sue Eccellenze gli ambasciatori presso la Repubblica di Albania e con loro tutti i diplomatici presenti. Ringrazio il corpo docente di questa università e di altre università qui presenti, gli amministratori e in modo particolare coloro che hanno il compito di diventare futuri portatori di pace e quindi tutti i nostri studenti che sono qui presenti. Il desiderio di pace è profondamente iscritto nel cuore dell'uomo e non dobbiamo rassegnarci a nulla che sia meno di questo. Mentre rinnovo il mio ringraziamento ai relatori e a tutti voi, vi invito ad aprire il cuore. La mente è importante, ma oggi dobbiamo aprire il nostro cuore e ascoltare con il cuore. Utilizziamo profondamente il cuore per ascoltare il messaggio. E per questo, buon ascolto a tutti, buon cuore di pace a tutti voi. Grande piacere per me dare il benvenuto a tutti i partecipanti a questa giornata di riflessione sul messaggio di pace del Santo Padre Papa Francesco. Nelle parole del messaggio di Papa Francesco, e cito: il mondo non ha bisogno di parole vuote, ma di testimoni convinti, di artigiani di pace, aperti al dialogo senza esclusione né manipolazioni. La pace è un edificio da costruire continuamente. Amici tutti, il messaggio di Papa Francesco conclude, come sempre è la nostra tradizione, con un riferimento alla giovane donna di Nazareth, Maria, la madre di Dio, il cui sì all'angelo Gabriele ha cambiato la storia dell'umanità e del cosmo, che ha fatto entrare la vera bellezza di Gesù nel mondo. Preghiamo affinché Maria, madre del principe della pace e madre di tutti i popoli della terra, ci accompagni e ci sostenga nel cammino della riconciliazione, passo dopo passo. Grazie. Ato me carácter social e económico generon ni paknesi, urrejtje, pamundësim dhe dhunë. Edhe kjo ka në themel vetëm dëshirën e shfrenuar të egoizmit njerëzor për të zotëruar dhe për të sunduar mikurrizin e të tjerëve. Vështirë se mund të durohet, prandaj edhe Papa apelon për një vëmendje më të madhe në mënyrë që të arrijmë paqe, falje dhe pajtim. Nuk mjafton adresimi i shkakut të problemeve nëse, thot Papa, ajo nxit vetëm hakmarrje. Deri edhe viktimat duhet të kontribuojnë për paqen nëpërmjet pushtetit të faljes. Ky është pushteti i vërtet i një njeriu që ndërton paqen, falje. Paqja dhe shëndeti janë dy gjërat më të shtrenta që ka një shoqëri dhe një individ, por që për fat të keq, shpesh e kuptojnë këtë kur i humbasin. Ashtu si që tha dhe ati shënd, bashkësia njerëzore mbart në kujtes dhe në mish
shenjat e luftrave dhe të konflikteve që kanë ndjekur njëri tjetrin, gjithnjë më shkatruese dhe që nuk kreshtin, së godituri, sidomos më të varfrit dhe më të doptit. Edhe kombet të tëra e kanë të vështirë të lirohen prej zinxhirëve të shfrytëzimit dhe të korrupsionit që ushqejnë urrejtje dhe dhunë. Ende sot, shumë burrave grave, fëmijëve e të moshuarve, u mohojnë digniteti, siguria fizike, liria, përfshirja jo fetare, solidariteti dhe shpresa për të ardhmen. Të drejtojnë duke i shërbyer interesit kombëtar dhe të ardhmes së vendit. Të punojnë me përgjegjësi për të siguruar kushte që rinia jonë të arsimohet këtu, të punoj këtu dhe të ndërtoj këtu jetën dhe të ardhmen e saj. Gjatë dekadave të fundit përjetoi genocid dhe konflikte luftrash etnike dhe fetare dhe për këtë ka ende nevojë për pajtim dhe plagët janë ende të freskëta dhe nuk duhen lënduar më tej. Ndaj dhe mesazhi i atit shenjtë është domethënës dhe një kujtesë që të jemi vigjilentë dhe të vëmendshëm ndaj çdo tentative dhe përpjekje që do të mund të cënonte qetësinë, paqen, mirëkuptimin dhe respektin reciprok dhe bashkëtesën mes popujve përmes dialogut. Dialog pa përjashtime dhe pa manipulime, porosit Papa Francisku për këtë vit, në mënyrë që Shqiponjat të qëndrojnë folën e tyre, Shqiponjat të kthehen në folën e tyre dhe Shqipëria të ngrihet atje ku e meritojnë ëndrat dhe sakrificat e shqiptarve për të qenë një vend i respektuar dhe me dinjitet në Evropë, ashtu sikurse është një fakt që këtë destinacion, që këtë identitet të popullit ton, të kombit ton e ka përcaktuar dhe e ka orientuar më mirë se kushdo heroin kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu, sheku i më parë. Faleminderit edhe një herë. Parlare qui del messaggio del Papa sia qualcosa, lasciatemi usare questo aggettivo, di molto bello. Pochi giorni fa in tutto il mondo abbiamo celebrato il giorno della memoria, in cui si ricordava, e memoria è una delle parole del messaggio della pace di Papa Francesco, in cui si ricordava lo sterminio di milioni di persone durante il nazifascismo. E orgogliosamente si deve ricordare che l'Albania è stato uno, forse l'unico paese europeo che non ha consegnato gli ebrei ai feroci nazifascisti. Ringraziando tutti voi che avete partecipato, soprattutto coloro che ci hanno onorato con la presenza e hanno parlato per noi, in modo particolare il Presidente della Repubblica, Sua Eccellenza Ilir Meta. Vedo già qualche agenzia che parla del suo discorso della depopulation di questo paese. Buona giornata a tutti quanti.